për shëndetje të gjithve dhe mirë së ardhët. Për iftar, sot kam përgatitur receta të për të mira, speciale për mesafer, dhe është një meny iftari për 8 persona. Si gjithmon jam munduar që të përraqes para jush edhe recetat më të mira për mesafer, duke përdorur dy lojet të mishit edhe patate. Pra, kemi mish kemi mish pule, me zhviqi, patate, sup, gjithashtu kemi përgatitur edhe buk, edhe ëmbëlsirat në gota që ju shiojnë shumë. Jënë një nga recetat e mija të preferuara, nuk do të shgënjeheni në gjovë se do të aprovoni edhe këtë recet dhe këtë iftar, shpresoj që ata që do të përgatisin do ju pëlqejë. Ju dëshiroj të gjithë besimtarëve musliman, agjërim të lejtë dhe të pranuar un tash po filloj me i përgatit krejt këto receta që ju po i shikoni. Fillojm me përgatitjen e recetave. Fillimisht marrim 1 kg mish viçi në fileta. Edhe tash po i vendosim kese, mbi sepse ne do vazhdojm edhe do ta shtypim mishin, kështu pastaj më lehtë mishi i viçit do të kavërdicet në qovë sa juve prani kështo. Kretë filetat e vicet, do i shtypem kështo. Dhe kështu pra po vazhdojmë, deri sa të përfundojmë me kretë filetat. Thash 1 kg fileta vice. Pas të përfundojmë, do të vazhdojmë edhe do të bëjmë marinimin e mishet. vazhdojmë edhe tek mishi shtojmë një lukë të mesme me vegit. Pak hudhër pluhur. Një lukë të mesme me biber të kuq. Biber të zi, veç pak. Kryp një lukë të qajt, pra veç pak kryp. Edhe shtojmë dikon 50 ml vaj. mishën vazhdojmë e përzim mirë, po të keni ko, mund të aleni mishën për së paku 2 orë, ose qëtë natën që mishë të marinohet mirë me krejt këto përbërëse që ja kemi hedhur. Nëse jo, vazhdojmë edhe e ka në tigan. Në tigan kemi shtuar pak vaj, edhe presim që vaj të filloj të nxehet dhe në ndërko po i shtojmë edhe filetat e vijqet. Vajzdojmë kështu, deri sa të mbushim mirë të gonin, por që do të prisim që mishi të ka mirë. Sa po është ka nga njëra anë, do e rotulojmë nga anë atjetër. është shumë mirë nësishëm edhe ki proces i përgaditjes. Në fillim, do e lajmë temperaturën në shpeci pak më të lartë, e pastaj do e nga da e lësojmë temperaturën, e ploqë është dhe do të ala që mishi pra të vërgohet kështo në temperaturë mesatare nga dal nga dal edhe të zihet pak pra sepse mishi veç do të lëshoj edhe pak lëngun e vet po e vreni që veç ka fillu me lëshu lëngun e vet edhe tash unë do të ambulloj me kapak edhe do të ala mishin që të zihet Në qovë se nuk e lëshon mishë lëngon, mund të shtoni pak uj, pra dëpon 100 ml uj, edhe ta lër kështu në temperaturë mesatare, nga dal nga dal, që mishi të zihet. Ko pasko e rotullojmë, që mos në digjet. Pra, ko pasko e e mbulojmë me kapak. Dhe pasi që ta shikojmë që mishi veç ka fillu, pra, të merë atë zirjen e parë, pra përsesh një 10 minuta ose 5 mbëdjet, do të azjeni kështu në temperaturë mesatare, pas taj do të alargojmë në një pjatë tjetër. Këtu në të njëti në tiganë, po shtojmë një qepë që e kemi grimcu, pra e kemi prerë në pjesë të vogla, edhe vazhdojmë pra e kavërdisim. E në ndërko, ne këtu shtojmë edhe këpurdha, për a përsesh për këtë recetë do të përdorim 400 dhe në 500 gram këpurta. Por si që po e shikoni, unë po për i përdorit të konzervuara, por në që fse mund të gjeni kështu të freskta, do të ishte edhe më mirë. Vashdojmë i ka vërdisim këpurta atë kështu, së bashku me qepan, e në ndërko do të shtojmë edhe pa gëvaj, Shtojmë pak vaj, dhe vazhdojmë i kavërdise. Për a fërsesh për 5 minuta, besoj që do t'i kemi gati. Pas ta i shtojmë 2 luk të gjeles me pure domate. Dhe krejt në fond për e shtojmë ujen, në fillem për shtojmë 2 gota uj, e përzim, edhe e shtoj mishin të lëngu që po zihet. Pra mishin do të zihet në këtë lëngun që e përpërgadisim me këpur edhe me salcë domate. Pas i mishin e kemi shtuar, e leni që të zihet për 15 minuta të tjera, pas taj marim 100 ml uj edhe një lukë të gjellës me një sejshte, ja shtojmë tek mishë, Edhe tash e mbulojmë me kapak, por do të azijem nga dal nga dal, pra në temperaturë mesatare, pra mishit duhet të zihet nga dal, që mos ju në gjitet edhe kur zihet nga dal, ashtu mishit zihet shumë makolaj, se sa kur e zihem në një temperaturë më të lartë. Pra do të alaj mishen që të zihet, por ko pas kohet do të ishtojmë ujë, sepse ne duhet të aprovojmë arzi mishi ose jo, sepse mishi do t'i duhet një period pak me gjatë derisa të zihet. Por me që është mishvici, besoj që do t'na kemi gati shumë shpejt. Derisa thotësat të trasht, po vazhdoj me pregadit dhe recetën tjetër të mishit me fileta të pulës. Në të njëtën monir po i pregadisim edhe filetat të pulës, pra duhet që filetat t'i rohim njët kështu, si kur filetat e vichet. Êshtë një recetë që vërtet do t'ju shioj shumë, dhe sdo mos, kër e përgadisim për mësafer, e dim që kemi përgadit diçka shumë të mirë dhe të sheshme. Pra ndaj ju them se këto receta javlen të provohet, përgades sepse qdo gjë është e sakt dhe nuk ju dështon. Vashdojmë. Inë hedhim 5 lukë të gjellës me mjellë. Tu shtojmë qomsht 100 ml, 40 ml uj të gazuar, një luk të mesme me biber të koq, shtojna pak biber të zi, pak hudhur pluhur veç pak, edhe një vezë komplet, edhe në fund të shtojmë edhe krypen, por gjithashto kam shtu edhe një luk të mesme Me erza, kërri erza Ta shposhtojmë edhe një luk të mesme me kryp Pra mos haronit të shtoni një luk të mesme kërri erza Kryt mosën e përzim me luk E pasta i shtojmë mishen Pra filetat që i kemi përgaditur ma herat Duhet që të qëndrojnë në këtë sos të theme Dhe kështu të marinohet mishem jaftu e shumë Edhe mishin e pulës apo filetat e pulës, pra mundemi me i lanë kështu që të marinohem për 2-3 orë. Pas i mishit të jetë marinuar, në një anë tjetën marim konfliksa edhe i shtypim me dorë, ose mund të shtypni edhe në një blender, sepse këtë recetë po e përgadisim me konfliksa, ja vlen me provu pasi që do ju shioj shumë kjo recetë Pas i kemi gati konfliksat, tash po vazhdojmë edhe mishin, po e luaj me konfleksa e pastaj do ta fërgojm. Ës një nga recetat e preferuara të familjes time. Pra filetat e pulës do i kalojm kështu në konfleksa e pastaj vazhdojm në të njëjtën mënyrë me krejt mishin që ka e kemi këto. Pastaj, e esht mjaftojmë mishën të këvaje, që e kemi hedhur, po vreni që kam hedhur mjaftu e shumë vaj, dhe tash po presim që filetat e pulës të fërgohen. Do i la që të fërgohen mirë nga njëra anë, e pastaj i rotullojmë nga ana tjetër. Bëhet një mishë shumë i sheshëm, nëse do të aprovoni, unë besoj që të gjithë do të apërqeni këtë recetë dhe, sidomos, do e përgadesni shumë shpesh Pasë i mishit të jeskuqur mirë dhe mjaftu e shumë, atëherë do të largojmë. Dhe kretë në fund, mishin e pullës apo filetat e pullës i kemi gati. Vajzdojmë me përgaditja tjera. Në një enë hedhim një kilogram me patate këtu kam përzjet patate të vogla edhe shtojmë pak hudhar pluhur. Pak biber të zi, keri e rëza, një luk të mesme. Shtojmë veget, një luk të mesme edhe gjys luge. Dhe gjithashtu shtojmë 60 ml vaj. Vashdojmë i përzim patatet mirë që të përzihen me krejt irsa që i kemi hedhur e pastaj drejt e në tepsi. Tepsi jës i kemi shtruar lejtër për pjekje. Patatet i kemi gati, shtojmë edhe pak rozmarin edhe në furë. Do i la që të piqen në temperatur 220 gradë, deri sa patatet të piqen dhe të skuqen kështu si në video. Pra ju do t'i i kontroloni. E në ndërko po vazhdojmë me recetën e bukës, samunat. Në një enë po shtojmë 20 gramë moja buke të freskët. Tu shtojmë një lukë të mes me sheqerë. 2 gota me ujë. Gotat janë nga 225 ml. Vashdojmë edhe e përzi mirë ujen, së bashku me majan e bukës edhe shtojmë mjell. Pak mjell e përzim edhe në fund krejt shtojmë e krypën, edhe kësaj recete du t'i hedhi një luk të gjellës me krypë. Po vazhdojmë edhe po shtoj mjellin gradualisht nga pak dhe i të formuat brume. Në total, për këtë recetë, mua mu deshtën pra 550 gram mjell. Pra brumin e formoni, por jo një brum të jetë të fort, pra të jetë pak i butë. Dhe pas i brumin që ta formojmë, atëherë du t'ala brumin që të pushoj mirë në temperaturë dhume, pra përsesht ndoshta për një orë, besoj që du t'a kena gotje varet nga ambienti ku qëndron brumi, gjithmonë edhe koha varet. Edhe pasi që krejt tash është gati, edhe brumi është dyfishu, po e marrim brumin edhe po e lëm në tavolinën e punës. Tash brumin do ta ndajmë në katër pjesë të barabarta dhe kështu do të formojmë katër samuna ose katër kuleç. Po e vreni që brumi është vërtet shumë i mirë, vazhdojmë formojmë kolecht, edhe kështu e pregadisim edhe recetën e soqme të bukës për iftar. Një recetë që avlin të provohet dhe vërtejtë bohet shumë shumë e mirë. Nëse do të aprovoni, ju boftë mirë. Pastaj i vendosim kolecht në tepsi, edhe tash do të vazhdojmë edhe do të shtipim nga pak me dorë, por fillemesh po ju hedhim pak miel, që mos në gjithet brumi për dore, pra i shtipim kështu me dore, edhe brumin do t'a la që të pushoj, dhe që brumi të dyfishohet edhe njëherë për 15 jetë dheri në 20 minuta. Do t'a mbuloj edhe do t'a la bukon që të dyfishohet edhe njëherë. Pas i buka të jetë gati, në një e në tjetër shtojmë një të kuq të vis dhe 2 luk të gjellës me kasë, vazhdojmë e përzim, edhe me këtë salës ose me këtë përzirje, do të aluim buka në bimë. Po e vreni që buka veç është dyfishu, fishu, edhe tash e shtojmë kose me vetë dhe i luim me luk, në ndërkohë furën e shporetit mos haroni që të ndzehni në temperatur 230 gradë, sepse në këtë temperatur do të pjekim edhe bukan. Bidoj hedhim veget, si pas dëshirës, edhe do të ashpojmë bukën në disa vende, që mos të quhet kore, me luk, edhe ta është furash në Buka është gati edhe dështim në temperatur 230°C që të pjeket për 15 10 minuta. Pasi buka është pjek e kam bulu që mos të tëftuhet, por edhe pak të zbutet kur jam be, edhe buka është gati, është tepër e mirë e sheshme, i avlen që të aprovoni edhe këtë recitë. Ne po vazhdojmë me përgatitjen e ëmbëlsirës dhe për ëmbëlsirën apo iftarin e sotshëm kam vendosur me përgatit ëmbëlsira në gota, ëmbëlsir pa që përgatitet shpejt dhe lehtë dhe na nevojiten këto përbërës Biskota të bluara dikon 300 gram dhe në secilën got do të shtojmë nga një lugë e gjysmë e gjellës pra me biskota e pastaj do të vazhdojmë të shtojmë kremën Mire shto një liter qomsht. Vashdojmë shtojmë sheqerin, një gotë me sheqer, gota është 200 ml. Shtojmë dy lukë të gjellës me një seshte. I mbush një plot me maje, dy lukë të plota, mande i shtojmë miel, 4 lukë të gjellës, miel, gjithashtu të mbushura plot, me maje, edhe shtojmë sheqer vanilje, dy pako sheqer vanilje. Një të kuqë të vesë edhe i përzi mirë që të të rejten të gjithë përbërëset. Ma ndej vazhdojmë edhe këtë kremin e zim nga dal nga dal duke e përzirë er vazhdimesht deri sa masa të të roshet, si kur kur përgadisin pudingon. Në vazhdim e të apërzini që mos t'ju n'gjitet. Pasi të përfundojmë, e largojmë nga zjarë. Pasit të largojmë nga zjarë, me njëherë shtojmë 200 ml krem hopla për ëmbëlsira, ose loj tjetër të kremit për ëmbëlsira, dhe tash vazhdojmë edhe e rohim me mikser, që të bashkohet mirë edhe kremimin që e përgatitem edhe kremin për ëmbëlsira. Dhe tash pasi që është përzim mirë, kremi është gati, është akoma i nxehtë dhe vazhdojmë i mbushim gotat me kremin e përgatitur. Në bëlsirave në mbë, bëjtë dojë përgatisim edhe një glazur të përgatitur nga frutat e malit dhe në një tengjeri shtojmë 300 gr. fruta mali, pas taj shtojmë 6 lukë të gjellës me sheqer edhe 300 ml uj dhe vazhdojmë presim që frutat të zihen mirë. Frutat do t'i la të zihen mirë në temperaturë mesatare dhe kështu pra përsesh për 10 minuta, këto do të zihen shpejt përshka këse janë të ngërira, dhe pasi që të zihen, pra ne do t'i kontrollojmë, do të shtojmë 2 lukë të gjellës me niseshte edhe 100 ml uj, do t'i përzim mirë, edhe do t'i shtojmë që frutat edhe glazurat të trashet, e shtojmë të këtë nxerja, dhe prisim që të filloj uji të vloj, edhe kjo dal nga dal do të troshet, duke u zier edhe lëngu nga pak do të shtiret. Dhe krejt në fund, kur frutat janë zier, do të shtojmë një luk të gjillës me gjolp ose margarin, vazhdojmë e përzim që të shkrihet margarini, dhe qëfar është më rëndësi që të shtipnë nga pak frutat, shto, pra frutat e malit, Ti shtipni që edhe ato të amarin krejt shqeqerin edhe të zbuten pak, po të bëhet edhe një glazur pak më e but, ose mundeni edhe t'i blua një me blender nëse do të dëshironit. Edhe si që po e shikoni, tani glazura është gati, vetëm vazhdojmë edhe i shtojmë të këmbëlsirat. Tash shtojmë nga dy lukë të gjilës nëse cilën gotë edhe kjo është ëmbëlsira që ne po për e përgatisim për sot. Shpresoj që do ju pëlqejë edhe kjo recetë. Mua më mbejtit ju thëmë vetëm se provone, sepse ja vlinë, pasi që shionë shumë edhe nuk besoj që nuk do t'a apëlqej dikush. Pasi që ta lini që të ftohet mirë në frigorifer, për disa orë mundeni pra me e servu edhe po e vreni se sa e mirë që është bërë. Tash çdo gjë e kemi gati, edhe e kemi servu buka, ëmbëlsirat, kemi përgatitur edhe sallat. Dhe tani me që kua i ftarit po ofrohet, ne po vazhdojmë edhe po e servojmë krejt çka kemi përgatitur. Pra vazhdojmë edhe e servojmë në pjatë mishin e pulës, fileta pule, edhe patatet janë gati, gjithdo gjë është gati. Unë vetëm se ju dëshiroj aqerim të lejt dhe të pranuar. Zoti ju a begatoft të gjithë sofrat e juaja. Zoti u a pranoft të gjitha lutjet. Edhe mishi i vicit është të gati së bashku me salsën, për e vreni që dhe salsëa është trash, edhe mishi është zierë mjaftu e shumë. Këto ishin recetat që unë i kisha përgjaditur për me një sot me të iftarit receta për mësafer i avlejnë të provohen mundeni me shtu nëse doni edhe pak pilav për ta bërë menin një tuaj edhe më të begat këto ishën recetat që këshim përgaditur për sot mirë mbeqi dheri në recetën tjetër